Zoti Demalia, dua të rikthem sërish tek gjendja e brëndshme këtu në Shqipëri. Ka pasur një incident ditën e sotme me deputetin më të ri të kuvendit, zotin Ralf Gjoni, ai është sulmuar me boj. Ka një përpjekje nga ana e majorancës për të thënë se gjithçka po vazhdo në mënyrë ligjore, po funksionon mirë. Ju si e shikoni së pari duke nisur nga incidenti i mëngjesit të sotëm? Paç sulma është kjo, i kanë rënë me boje. Arruat ju kur një djali ri sulmoi Helmut Kohl kancelarin e Gjermanisë, i cili bëri bashkimin e dy Gjermanive dhe bashkë me presidentin Reagan dhe Thatcher ishin ato që rrëzuan regjimin komunist e gjuajti me ves. Gjëra që ndodhin këto, edhe as çfarë bën aty, as i gjë. E liruan, e kapën policën, në vend e liroi, shkoi ju sul Helmut Kohl dhe e kap. A janë temë normale në demokraci. Nuk dhe në rastin e Ralf Gjonit, jo me boj, jo me ves, por ta marrin dhe ta fusin Kazan, si që fusin ato në Kazakistan, andej. Edhe shumë politikanë tjerë. Pse e thimë të? Ralf Gjoni, në rrët parë, sot ka bërë një deklarat shumë të ullët, që pretendon që është edhe intelektual dhe filozof, me gjithse nuk e di ku e ka studiu filozofin, se unë di që ka studiuar për pagot që t'i bje fyllit, dhe më shkoj me Laret Vasilin, kur të këndoj vargjet në infrashrit omalet e Shqipërisë dhe kjo t'i bje fyllit, dha një deklarat shumë ignorante. Unë nuk kam ardhur këtu për një rrok të qelbur. Dhe këtu e trafon dhe i konshienti. Pse e thente? Sepse e para i herë fyhen rogën dhe palet me shumë $1,600 që merë një deputet në një kohë që një punëtor shqiptar që i bi bret ku gjithë ditën do 10 mujtë a marja të rogë. Atëherë kam të drejtë të pyes Ralf Gjonin, në qofë se kjo nuk pas ka nevojë për këtë rogë të qelbër, qëfar të ardhura shtira ka ky? Qëfar burime shtira të ka ky që të ne i kalzoj që kjo që e ka rogë e qelbë? Kur kjo rogë e qelbë nuk është $1,600, nuk e në rogë e qelbë sot asë në Itali, asë në Greqi. Por alë gjonin që e ka në rogë e qelbë. Dhe më thënë, ky duhet futet në vetin dhe të tohet kush janë të ardhura të ti që $1,600 të një që kanë të qelbëra. A mos janë lidhjet me Gazdemin? A mos janë lidhjet me Sorosin? Që ka qenë pjesari G99-ës? Ky pretendon që ka studiuar në Angli dhe ka ardhur se për dashurinë për Adeon. Çfarë që kanë studim këy? Kurse 3 mujore? Se që ky të regoj ignorancën e vetë. Ignorancën e vetë, por edhe e trafëtojnë koshienti që për burimet e tjera që ka, se njëri që thot $1,600 janë të qelbura, dhe më thënë, këtë të rëgoj që ka pas ka të ardhur atë më dhaja. Tjetra është që Ralf Gjoni dolin nga LSI, dhe më në kjo është këput si antari LSI-s, që që kjo nuk ka asë një të drejt më të futet në parlament, se nuk është ma antari LSI-s. E dyta, si deputet listash, si bidonat e vajgurit, se do të përsërisë, të se e kam gjetje madhe kjo, deputet si bidonat e vajgurit, se ashtu janë, emri bidonit vajgurit, futu deputet, se këta s'kan asë një balafakim, jeshtë janë deputet të listat e kryetarve, prandaj, unë gullëkëm, që i kodi zgjedhori 98-ës dhe ndryshuar urgentisht, unë jam për majorita, balë për balë. Në fakt, zoti Gjoni sot ka thënë se nuk është në parlament për t'i bërë freskë qeverisë. I pyetur nga gazetarët se për këtë do të votoj. Po lëre se nuk ka që freskë t'i bëjë qeverisë. Freskë më i madhë është që a i hynë parlament dhe do të legitimitoj një qeveri që është e kolapsuar. Një parlament që është e kolapsuar. Një parlament që nuk funksionon. Në që ose a i është kaq inteligent, a i duhet kuptoj që këtë parlament nuk funksionon. Dhe unë po ju garantoj. Unë po ju garantoj, dhe këtu do t'jeni, që këto që u futën parlament
janë të djegur politikisht, moralisht dhe si mendim për të ardhmen. Se këto janë arna e fundit e bludhëve lagurisht të Edi Ramës. Arna e fundit. Që që pjallim kohë. Pjallim kohë. Unë nuk mendoj. Kjo ishte, kjo asi gjës është ajo. Asi gjës është ajo që i gjutë me bojë. Gjë fare normale. Ku do përëndim do dhe ajo. E qartë. Faleminderit. Faleminderit zoti Demalia për mendimet tuaja të paraqitura në këtë transmetim maraton në Radio Televizionin Uran.